Ditë. Mirë, kërkesën e drita ndajtit për të dalë nga burgu, arestimin e Zotit Beqaj, por gjithashtu edhe vendimin e sotëm të KQZ-s për heqjen e mandatit të Fredi Beleri, do të diskutoj në vijim me Zotin Lavdrim Lita. Zotin Lita, faleminderit, përshëndes. Përshëndetje, faleminderit ju. Të lutem, doja t'ju pyes për dritan Dajdin, i cili duket se insiston që të lirohet nga burgu. Ai pretendon se i ka kryer 25 vitet e dënimit. Ndërkohë, kujtoj se vendimi i gjykatës apelit për dënimin me 25 vite burg të dritan Dajdit është rrëzuar nga gjykata e lartë, e cila ka rikthyer burgim të përjetshëm. Tani, si qëndron kjo kërkesë? Është e vërteta, të gjithë burgosrit duan të dalin jashtë, sidomos ata që janë të dënuar me vendim të burgimit të përjetshëm, siç është drita ndajti për vrasjen e 4 oficerëve të lartë të policisë në Durrës në 2009, dhe ka një vendim të gjykatës së lartë e cila konfirmon vendimin e gjykatës së shkallës së parë, pra dënimin e burgim përjetshëm. Burgim të përjetshëm. Këto ditë ka pasur një fushat hutuse të përshkak të avokatëve dhe të tjerëve në media me kërkesa të avokatëve për lirim në drejtim të burgut të Peqinit, por mendoj që gjithçka është shumë e qartë që vendimi i gjykatës lartë është i ekzekutueshëm dhe është vënë në dieni të gjithë institucionet nga Ministria e Drejtësisë dhe institucionet varse, pra JPV-t, janë në varësi të ministrit Ulci Manja, që ky vendim është ashtuçit, që është pra vendim me burgim të përjetshëm. Nëse drejtori i burgut Peqinit do marrë mend të avokatit, më mirë të futet vetë në qelinë e drejtandajtit dhe mos dalë më nga burg. Pra, avokatët e Zotit Dajdi e kanë të mbështetur në ligj diçka të tillë, pra ose këtë fushat, siç po thoni ju, të kohëve të fundit për të liruar atë? Dëgjoni, avokatët gjithmonë kërkesat e mbështesin në ligj, por ne kemi vendime gjykatash, sidomos vendime gjykatës së lartë, që është gjykata e shkallës së fundit, përveç asaj kushtetuese që merr vendime. Dhe ai vendim duhet të zbatohet dhe nëse drejtori i burgut mendon që të shkel vendimin e gjykatës së lartë, ai duhet t'i hapë vetes një qelje dhe të futet brenda vet. Qartë. Mirë, kjo për sa i përket drita ndajtit, i cili siç e that në 2009 ka kryer vrasjen e 4 efektive të policisë. Flasim pak për arrestimin e Zotit Beqaj, Zoti Lita. Pikpyetjet janë të shumta në fakt në lidhje me arrestimin e tij. Njëra prej tyre është pse, le të themi, parakaloi çështja e abuzimit me fondet e Bashkimit Evropian, çështjen e sterilizimit. Nga njëra anë duhet të vlerësojmë faktin që prokurorët e SPAK-ut kanë autonomi të plotë nga njëri tjetri dhe nga drejtuesi i SPAK-ut Altin Dumani, sepse si pas verifikimit të dosjeve dhe fakteve dhe provave, marrin vendime për të ekzekutuar masa ndalimi në gjykatë. Pra nuk ka lidhje fare çështja me hetim për dosjen e sterilizimit. Prokuroria Elida Karçini, e cila ka bërë hetimet për abuzimet me fondet e BE-s tek kjo agjencia qeveritare për menaxhimin e fondeve të BE-s, kanë qenë me hetime paralele, po që e bërë me prova apo iniciativa proaktive, do të thonë me përgjime ambientale dhe verifikim të dokumentave të personave të implikuar, dhe kjo nuk e ka ndaluar fare prokurorin e SPAK që t'ja se them të punohet dhe ajo si që punua dosja e sterilizimit. Sepse nëse tek dosja e sterilizimit kemi një vendim të gjykatësit të Rion Bani, i cili i thot prokurorve të jollonin në hetime për të parë edhe përgjegjësinë me një ministri të drejtësisë, nuk në rastin këtu kemi vetë prokurorin e SPAK e cila
i bazën atyre provave që ka gjetur për shpërdorim të tyre për korrupsion dhe për gjëra të tjera të rënda për cilët akuzohet ish ministri Peqa dhe drejtori i kësaj Saspakut, do të thotë që gjykata i ka vlerësuar, sepse kemi një vendim të gjykatës paraprake për të ekzekutuar masën e arrestit. Pra, i ka kaluar një filtër të gjykatës. Dhe është gjë mirë, rikthesoj edhe një herë që kemi një autonomi të prokurorëve të Spakut që hetojnë dosje të ndryshme për persona me ndikim politik. Pra, si rasti Peqaj, ka dhe politikanë të tjerë që kanë dosje të hapura njëkohësisht në Spak. Pra, janë prokurorë të ndryshëm që hetojnë të njëjtin person. Flas këtu për Jon Velia, i cili ka një dosje të hapur edhe për çështje të tjera, për teatrin, për inceratorët, për 5D-n, pra për çështje të tjera ku prokurorët kanë autonomi nga njëri tjetri për të marrë vendime. Nuk është vetëm Marion Velie, po janë edhe të tjerë. Pra, po është gjë e mirë që kanë autonomi nga njëri tjetri. Qartë. Doja dy pyesja. Në djenin tënde, Zodi Lita, hetimi i abuzimit me fondet e Bashkimit Evropian nëpërmjet faturave fiktive, është një hetimi nisur nga prokurorët apo është kallëzuar nga dikush? Në dijenim time është një hetim i kallëzuar, sepse Beqaj, si duket, nuk është ndalur përpara abuzimeve. Ai ka qenë drejtori i Saspakut në kohën kur Bajti kishte hetime aktive nga Spaku, pra Për në çështjen e kohën kur ai sterilizimit, po. ishte kur ai ishte nën hetime, ai fillonte dhe firmoste gjëra që për Spakun janë shpërdorim të tyre, korrupsion, shkelje, pra nuk kanë turp dhe nuk kanë ndalim për para zyre, sepse një person normal që i trembet ligjit, i trembet shtetit, nuk abuzon kur dihet se është nën hetim, pra është nën lupën e prokurorëve dhe abuzon me detyrën tjetër, sepse ai e kishte marrë mesazhin edhe nga pikpamja politike. Ambasadorja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sa herë fliste ai, çoi nga tavolina e ikte. Ambasadori i BE-s nuk ulej me të në njëjtën tavolinë. Pra, ai mesazhet që ishte i papërshtatshëm, unfit, e kishte marrë publikisht. Pra, kur ti merr këto mesazhe që nuk i begënisur në tavolinat shtetërore apo ndërkombëtare, duhet të jesh në këmbë top dhe duhet të japësh dorëheqjen, por ai jo vetëm që nuk jepte dorëheqjen, por qëndronte fot dhe bënte fatura fiktive për atë që cilësohet se ishte restoranti i tij, zona me fatura fiktive 100.000, 200.000, 500.000 euro, pra për atë janë çikërime në raport me dosjen e sterilizimit, po Po, flasim për 100 milion euro. qartë. Zoti Lida e tha të shkallëzuar. Mund ta themi nga opozita, nga kontrolli i lartë i shtetit? Nëse nuk gabojmë ka qenë nga opozita, tani nuk duhet të them gjërat pa sakta, por më sa mbaj mend ka qenë nga opozita i kallëzuar. Aha, qartë. Në gjykimin tënd, skema e abuzimit me faturat fiktive është zbardhur plotësisht apo do të shkojë edhe më shumë se sa dim? Unë mendoj që prokuroria ka bërë një punë shumë të mirë, ka marrë kohën e saj dhe ka verifikuar të gjitha materialet që janë në tendrat dhe në protokollin e drejtorisë së Saspakut. Pra, ata kanë marrë të gjitha tendrat që janë bërë nga ish ministri Beqaj, pra drejtori i kësaj Saspakut, dhe janë verifikuar të gjitha dosjet ku ai ka hedhur firma. Dhe më pas hetimi mund të thellohet nëse do të shkojë drejt verifikimit të pasurisë së tij. Pra, nëse verifikohet pasuria e zotit Beqaj, do kemi një fascikull tjetër në këtë dosje, pra me një fraksion tjetër të protokollit të dosjes, dhe do fillohet hetimi i pasurisë ku ka të tjera procedura interligjore. Po, Zodita,
nuk e di, a mund më thuar se si funksionon dhe struktura e Saspak, pra, le themi, për abuzimet, përgjegjës do të mbahet vetëm drejtori i saj, pra zoti Beqaj? Tani, aty bëhet fjalë për shpërdorim të tyre dhe korrupsion. Nëse do kemi një verifikim edhe një vendim të gjykatës për arrestimin e tij që ka pasur korrupsion aktiv të zotit Beqaj, do të thotë që edhe të tjerë, pra personat që kanë marrë pjesë në procedurat e tenderimit, do të merren në verifikim dhe në hetim si pasojë. Pra, sepse, e kanë fjalën, zoti Beqaj mund të thotë kanë ngrënë dardha mbas shpatullave të mia, apo nuk mund të thotë diçka të tillë? Unë mendoj që ai është drejtori i një agjencie. Tjetër gjë është kur ti je ministër, që je një person politik, kurse kur je drejtori i një agjencie, është më e lehtë e verifikueshme kush është njësia prokuruese, kush është personi i cili ka hedhur firmën dhe ku është abuzimi. Plus pastaj që ka verifikime të kryqëzuara të përgjimeve dhe të dokumentacionit të tenderave dhe mendoj që me marrjen në pyetje edhe të biznesmenëve, edhe të pronarëve, edhe të drejtuesve, të administratorëve të këtyre restoranteve, do jetë më thjesht për të dalë në ballë hetimit. Hetim pasuror, më thatë që ka nisur një hetim apo jo për hetimin pasuror të zotit Beqaj. Apo? Po, hetimi pasuror, domethënë hetimi pasuror i tij do të fillojë pas marrjes të vendimit të gjykatës. Nuk mund të fillojë paraprakisht, pra duhet të ketë një vendim për masën e tij të arrestit, të konvalidimit dhe më pas do të nisi dhe verifikimi i pasurisë. Qartë. Nëse dënohet për akuzat që në fakt ende nuk janë komunikuar zyrtarisht, ama kemi një qëndrim nga ana e SPAK, sa vite rrezikon zoti Litej? Po, nëse marrim shpërdorimin e detyrës dhe akuzën e korrupsionit, maksimumi është 10 vite. Qartë. Mirë, doja dy pyetje gjithashtu. Po. Çështja është serioze në raport me dosjen tjetër të sterilizimit. Pra, nëse në dosjen e sterilizimit maksimumi që aty mund të komunikohet është përdorimi i detyrës, në këtë dosje që duket minore në fakt, për shkak të sasisë apo të shifrave të abuzimit deri në 500.000 euro, por rrezikon më shumë burg në këtë dosje sesa në dosjen e sterilizimit. Për shkak të akuzës së korrupsionit. E pra qartë, sepse shpërdorimi i detyrës shpeshherë ka relativizuar përgjegjësinë penale tek shumë funksionar. Shpërdorimi i detyrës është deri në 5 vite, por nëse ne marrim parasysh të kohën dhe procedurat, ajo mund të ulet deri në 1.5 vite, pra kurse akuza e korrupsionit është më rëndë, patjetër. Qartë. Zoti Lida, doja të flisim pak edhe për atë që ndodhi ditën e sotme në KQZ. Me palën mbrojtëse, zoti Beleri u paraqit sipas kërkesës së tij ditën e sotme, ku ju u komunikua edhe heqja e mandatit sipas ligjit të dekriminalizimit. Celibashi më njëherë ka zhvilluar një takim me presidentin Begaj, i cili duket se brenda 48 orëve do të vendos për datën e zgjedhjeve. Sipas pritshmërive 30 deri në 45 ditë, pra sipas një llogaritje thjesht, në mes të gushtit, në mes të sezonit, do të kemi zgjedhje në Himar. Ende jo zyrtarisht, flitet se do të jetë kandidat nga ana e demokratëve djali i zotit Beleri, ndërkohë që nga ana tjetër, nga ana e majorancës, zoti Tavo. Me kaq informacione sa kemi, si e shikon të ardhmen e bashkisë së Himarës? Ka tre momente, nëse më lejon. E parë, tjetër. Shfaqja e eurodeputetit Fredi Beleri në sallën e KQZ-s ishte një mesazh që tani e tutje nuk ka më shaka në raport me eurodeputetin grek në vendin tonë. Kjo është një mesazh shumë i qartë sepse ai ishte prezent në KQZ që dikujt tjetër nuk do ishte lejuar. Pra ne po e trajtojmë si eurodeputet, le themi.
Patjetër, ai është zgjedhur nga qytetarët e Europës e vendeve të Bashkimit Evropian për eurodeputet. E është eurodeputeti Fredi Bileri. E dyta, ka një nxitim të pashpjegueshëm të institucioneve shqiptare për të shpallur zgjedhjet në Himar. Nxitimi që ka bërë KQZ-ja, Kryeministria dhe Presidenca në shpalljen e zgjedhjeve është e paprecedent, sepse nuk kanë respektuar as afatet e ankimimit prej 30 ditësh të vendimit të KQZ-s, Wow. që shkon në kasë dhe më pas në kolegjin e apelit pra të gjyqtarëve, kolegjit zgjedhor. Pra këtu janë shkelur të gjitha fatet dhe i ka shkelur dhe presidenti i Republikës, sepse është e pashpjegueshme që Kryeministria i dërkon një shpresë presidencës, presidenca me urgjencë thret kryetarin e KQZ-s, si thotë më jep një datë që të shpallë zgjedhjet në Himar. Që është kjo urgjenca për të bërë zgjedhjet në Himar? Urgjent, Sepse sepse kemi ata një qytetarët kryetar e Himar, komanduar, madje të dytin, duhet thënë. jo Patjetër vetëm që ka kaq, po emergjencë. ai ka, të lutem, ti nuk mund të bësh kapërcime pindarike të institucioneve kur qytetarëve dhe Fredi Bilert dhe eurodeputetit dhe të tjerëve i lejohen afatet e ankimimit. Qartë. Është ligjin për KQZ-n. Nëse ne nuk i respektojmë këto vendime, i bie që të shkelim pastaj çdo vendim tjetër. Apo jo, se kjo mund mos vlej për Fleti Birlerin sepse mund të akuzojmë për çdo gjë E tjetër, kuptoj, e kuptoj, po bëhet por po precedent, për po. qytetarët e tjerë. Po, si të japim ne për këtë punë? Pra, kjo është precedenti dhe nga pikpamja politike, kjo lepe peqe e Presidentit Republikës në raport me Kryeministrin është e pakuptueshme. Ai duhet të ruajë dinjitetin institucional dhe mos të bëhet një ministër i qeverisë. Sepse ka dhënë shenja që është kthyer në një ministër i qeverisë. Vendimi i gjykatës kushtetuese për profesionet e lira dëshmoi që diga e fundit kushtetuese nuk është me Presidentin e Republikës, është gjykata kushtetuese, sepse ai nuk mori në shërtim as ankimet e shoqatave të profesionistëve të lirë në atë rast, por ka pasur edhe raste të tjera ku ai është nxituar dhe ka firmosur symbyllur çdo gjë që ka ardhur nga maxhoranca, çdo gjë që ka ardhur nga qeveria, dhe kjo është e papranueshme. Nëse ai dëshiron të jetë një ministër i qeverisë Rama, duhet t'i japë dorëheqjen dhe zgjidhet ministër i qeverisë Rama. Mirë. Dhe kjo është një gjë që është e pashpjegueshme, ajo nxitimi që kanë bërë sot, sepse e thot populli, kush nxiton gabon dhe kanë gabuar në shkeljen e afateve për zgjedhjet në Himar. Tani është e pikë pamja e fundit, sepse ju thoni djali i Bilerit, po kush do ta me cilën parti do shkojë djali i Bilerit? Me Partinë Demokratike, kujtoni ju? Po, me shumë gjasa. Jo. Po ku është bardhë vendimi i gjykatës apelit? Ku është regjistruar Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike në gjykatë? E dini ju që ka procedura që duhen kaluar brenda korrikut? Pse e E pamundson dini ju që diçka e nuk është tillë? bardhë Pa e pamundson diçka e tillë apo jo? Po më thoni ju, sepse këtu nuk po ju flas me logjik. Akoma nuk kemi një zbardhje të vendimit të gjykatës së apelit për vulën e PD-s. Pra, automatikisht sot Po mirë, Sali Berisha Fredi nuk Bileri është. si kandidoi? Fredi Bileri si kandidoi? Kandidoj në koalicion me firmën e Ilir Metës. Po, njëjtë mund kandidoi. Nëse ende nuk ka kaluar vula edhe logoja zyrtarisht paktën. A, dakord, por ne po flasim që opozita duhet marrë pjesë në zgjedhje, të jetë me komisioner, të jetë me infrastrukturën e saj. I bie që tani Lulzim Basha të firmosi për djalin e Fredi Bilerit, apo jo? Ka një ngërç, Po ka pra një të kanë ngërç, më po. të dhe të gjëra duhet ishte kishte shmangur presidenca, Duke i dhënë kshetarët e kohë. presidentit, Aha. sekretari i përgjithshëm i presidentit, duhet konsultohen. Po pse kjo Spërndatja në urgjencë institucion, sipas jush, spërndatja. zoti Lida? Pse kjo urgjencë sipas jush? Se un thash, në gjykimin Sepse tim, për ka një faktin tjetër. se kemi dy për herë të dytë një drejtues të komanduar. O zotrie, ka hapur Edi Rama tunelin sot dhe shkon më shpejt në Himar, prandaj ti duhet vendimin. E do që ta mbaj gjallë tunelin, ta mbaj gjallë propagandën,
dhe ai nuk pyet për institucione, nuk pyet për afate dhe bën çfarë të doj koka dhe i përdor njerëzit dhe i përdor institucionet sipas shefit të tij. Por këto njerëzit që duhet të kenë dignitet, dignitet institucional, duhet të thrasin mendjes. Nuk mund të shkelen afatet dhe ligjet në këtë mënyrë. Kush ka shkelur në rastin konkret, KQZ-ja që ja dërgoi presidentit apo presidenti që shpalli zyrtarisht datën 4 gusht për zgjedhje? KQZ-ja ka marrë një vendim e cili apelohet, por kush e apelon tani? Sepse presidenti ka shpallur dekretin. Po, dakord, po ishte KQZ që ja kërkoi presidentit apo jo? Jo, presidenti ka thirrur kryetarin e KQZ-s, dhe kryetari i KQZ-s i është përgjigjur pastaj duke i dhënë një datë të përafërt. Pra kemi shkelje nga të dyja anët, por shkelja më e rëndë është e presidentit të Republikës nga pikpamja ime. E kuptova. Sepse ka një nxitim lepe peqe të Bajram Begajt. Mirë, doja dy pyetja, pavarësisht se si do të jenë teknikalitetet për të votuar kandidati i opozitës, le themi. Duke qenë se ju më korrigjuat e thatë ende nuk ka një logo edhe vulë zyrtare të Zotit Berisha. Dy kandidatët të duken të durit, pra djali i Zotit Beleri dhe Zotit Tavo, çfarë mund të prodhoj ky kombinim, le të themi? Unë mendoj që nëse do vazhdoj me këtë nxitimin dhe me këtë lloj logjike të fushatës zgjedhore, pra që kemi ne 29 ditë për të bërë fushatë dhe në mes të gushtit kur njerëzit në Imar janë në mes të sezonit turistik duke punuar, duke u angazhuar në çështjet e fitikruese, të merren tani me fushata, me angazhime politike të tjera, është e papërshtatshme dhe favorizon sigurisht maxhorancën e cila ka infrastrukturën politike dhe financiare për t'i fituar ato zgjedhje dhe mendoj që opozita jo vetëm në ngërçin që sapo ju thash sepse nuk ishte qëllimi im ju korrigjoja por jo ishi disakt jo ishi disakt ju kishte pas një problematik që mund të ishte shmangur duke mos u nxituar nga presidenti i Republikës nga kryetari i KQZ-s dhe mendoj që nëse ne duhet të jemi një demokraci dhe duhet të funksionojmë si një demokraci, duhet të lejojmë dhe opozitën të luftoj dhe të garoj me mjetet paraparta, pavarësisht se kush është opozita, pavarësisht se që mendon drejtim faktor pikal nga Lavdrim Lila për Sali Berishën dhe për të tjera, sepse unë i qëndroj atyre vendimeve, por fakti që gara duhet të jetë paraparta, i vlen për të gjithë, sepse vlen dhe për opozitat e tjera dhe për të tjera, apo jo? Po, po, pa tjetër. Me që zemi të kopozita, Zoti Lita, në 11 korik do të kemi një protest komptare për para kryeministri. Sot Federata Opozitare ka zhvilluar një mbledhje, Zoti Noka ka dhënë le themi edhe direktivat përsa i përket kësaj proteste, bashk për të kërkuar qeveri teknike, ishte një nga kërkesat, përveç kërkesës për të liruar liderin e opozitës. Në gjykimin të në qarë do të prodhoj kjo proteste, 11 korikut, protest komptare. Do të prodhoj që do të sjellet një masë madhe njerëzish në Bulevard për të kërkuar lirimin e Sali Berishës nga izolimi dhe ajo e qeverisë teknike është një shtesë që ata i kanë bërë sepse ju duhet edhe për efekt e dokumentacioni. Po ka gjasa që të ndodhë kjo qeveri teknike? Shanset? Por nuk ja kam arritur me protesta edhe më të mëdha të më mërpashme në 2019, në 2020, në 2021, imaginojnë sa mund të jarin tani kur opozita është këtyrë një opozitë reakcionare në 21-22%, ku nuk lejon asë një partit tjetër dhe asë një opozit tjetër të ngrej kokën, dhe janë në kapsë mendorë, sepse mendojnë betëm për Sali Berishën dhe lirimin e ti nga idolimi. Dhe për ndryshe, ekziston dhe një opozit tjetër që është opozita e heshtur, opozita atyre që janë të mërzitur me keqëveritjen, me faktin që duhet të paguash për të vdekur në për spitale, dhe duhet të paguash për çdo lloj tjetër shërbimi në administrat, dhe sigurisht
kjo opozita e heshtur nuk përfaqësohet dot nga kjo opozita faktike e Sali Berishës, sepse sjellja dhe retorika e tyre është e vjetër, siç është i vjetër dhe Sali Berisha, sepse ne nuk mund të kemi në 2024 të njëjtin lider opozite që kemi pasur në 92-shin, dhe shumë nga gjeneratat e reja atyre që kanë mbetur në vendin tonë as nuk duan t'ia dinë fare për Partinë Demokratike apo për Sali Berishën, sepse nuk ju thot asgjë, nuk kanë asnjë ofertë politike dhe sigurisht ne shikojmë këtë në protestën e 15 tek dera e Bashkisë Tiranës, ku Molotovi kompenson mungesën e njerëzve. Pra, duhet lajm Molotovi sepse nuk ka njerëz. Pra, janë të njëjtët njerëz, ajo çeta prej 100 vetash, e cila në mungesë të numrave hedh Molotov, që mediat merren me Molotovin dhe mos merren me faktin që në një qytet që jetojnë sipas censusit 600.000 veta, 50 veta protestojnë. Mirë. Pra, duket se nuk ka apel në shoqëri. Numra do të shikojmë në 11 korrik. Tashmë që Partia Demokratike ka edhe logon edhe vulën, sipas eksponentëve të saj është më e bashkuar se kur. Po, kam edhe një pyetje, zoti Lita. Kërkesa lironi liderin e opozitës, kujt i drejtohet? Kryeministrit, SPAK-ut, sistemi drejtësisë në gjykimin tënd? U mendoj që ata e kanë me adresë të papërcaktuar, duan ta heroizojnë Sali Berishën, ta kthejnë në një mit, sikur është një burgosur politik. Në fakt, ai është në një burgosje penale për shkak të mendëve të tij dhe të avokatëve të tij që nuk respektuan vendimet e gjykatave dhe kërkesat që të paraqitej në SPAK dhe në gjykatë. Pra, nuk kemi fare të bëjmë me një burgosje politike, ai jam vesh vetes po titulli kalorësiak që nuk i ka, por megjithatë ai sot është de facto lideri i opozitës, duam as duam ne, mendimin apo pa mendimin e qeverisë të De Tiranës facto edhe de euro. dhe të tjerë. Po, edhe de jure kur të bardhë dhe kur të shënohet emri ti në regjistrin e partive politike, sekretari i Pse, partisë dhe politike. pre diçka nga rekursi i Zotit Basha, Zotit Lita? Jo, unë nuk pres asgjë nga vendimi i gjykatës lartë, sepse vendimi i gjykatës lartë i më pashmi kishte përcaktuar një linjë e veprimi për gjykatën e apelit që ishte hetimi në themelin e çështjes së vulës. Gjykata e apelit vendosi ashtu siç vendosi, duke mos marrë në konsiderat orientimet e gjykatës lartë, dhe gjykata e lartë nuk mendoj që do bëj përpjekje të tjera për të dhënë drejtësi apo për të dhënë vendime të tjera. Pra, rekursi vendimi gabuar, po thoni. Jo, nuk është i gabuar, është një akt normal që çdo qytetar i cili mendon se i është bërë një padrejti e ankimon në një shkallë më të lartë, gjë që nuk e lejua Fredi Belerit në rastin e vendimit sot me preqin e mandatit. Por të tjerat, mendoj që po. Zoti Lita, faleminderit shumë. Folëm për shumë çështje, në fakt po të gjitha zhvillime të ditës edhe për shumë të rëndësishme. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit. Ti punësi. Do të vijmë më tej. Kryetaria e komitetit